Vënja në punë 12 zonave industriale në Shqipëri është sfida e 300 ditëve të ardhshme të Ministrisë së Ekonomisë. Në konferencën rritja ekonomike në Shqipëri, Ministri i Ekonomisë Arben Ahmetaj tha se qeveria shqiptare do të implementojë një projekt pilot në zonat industriale të cilat do të japin mundësi industrisë prodhuese për eksportin. Ne jemi duke parë me të njëjtën filozofi projektin ton të dytë, atë të zonave industriale. Ka një fakt në Shqipëri dhe është e rëndësishme që ta përmendim, ka 12 zona industriale dhe asnjëra zero nga ato funksionon. Ne e dim shumë mirë që Shqipëria akoma është një vend me pamundësi financiare nga ana e buxhetit të shtetit apo me një ekonomi e cila akoma nuk e ka atë potencial që të bëjë gjithçka. Atëherë aktori kryesor në këtë sektor, në këtë moment, për sa i përket politikave ekonomike, qeveria vendos të fokusohet në zinxhirin e vlerës dhe në atë pjesë të zinxhirit të vlerës e cila ka mundësi të radiojë rritje ekonomike në të gjitha pjesët e tjera. Ministri Ahmetaj tha se paketa Fason që u aplikua në 300 ditët e para rezultoi e suksesshme, pasi sipas tij u rrit numri vendeve të punës si dhe u shtuan eksportet.